Mirë se vini në një tjetër video në këtë kanal. Sot do trajtojmë temën e freelancing, një çështje për cilën nuk është se nuk ka informacion në këtë kanal, por duke marrë shkas nga pyetjet e shpeshta që keni sjellë së fundmi në Instagram, çfarë është freelancing, si funksionon, si mund punoni dhe ju si freelancers online. Pyetje për cilën do mundohemi të jemi sa më të qartë dhe pa të zgjatje të panevojshme. Freelancer mund të bëhet kushdo. Ajo çfarë ju duhet patjetër është të zotroni një aftësi, pra duhet të dini të bëni diçka për të cilën njerëzit do ju paguen, pra do ju japin para në shkëmbim të punës që ju bëni. Dhe quheni freelancer për faktin se këtë punë ju po e bëni në mënyrë të pavarur, pra po i gjeni vetë klientët tuaj dhe nuk është sjeni në vërsi të një kompanie, ose nuk është se mbikëqyreni për oraret se sa po punoni, por në fund të ditës pagueni për rezultatin që ju sillni. Për shembull, unë vetë personalisht e kam nisur rrugtimin tim si freelancer. Aftësia që unë zotroj është se di të merrem me menaxhimin e rrjeteve sociale. Dhe në treg ekzistojnë individ ose biznese që kanë nevojë për dikë që të kujdeset për rrjetet e tyre sociale, për biznesin e tyre, ose mund tjetë edhe faqja e tyre personale. Këta njerëz, nga që nuk kanë kohë që të merren vetë me këtë gjë, e delegojnë tek të tjerë si unë ose si ju që merren me këtë gjë. Çfarë bëj unë për ta? Përgatis postimet për rrjetet e tyre sociale, bëj pjesën e tekstit, merrem gjithashtu me krijimin e videove për ta dhe në rastet e caktuara mund të merrem edhe me sponsorizimet. Por kjo është thjesht ajo çfarë unë bëj aktualisht, nuk është të thënë mund të bëni edhe gjëra të tjera sepse ka edhe biznese ose individ që duan të punsojnë një përkthyes, dikush që ju duhet vetëm për të bërë përkthime, dikujt mund t'i duhet një voice artist, pra që është një person që lexon një material dhe zëri i tyre përdoret mbase në një video, në një reklam ose content të një natyre tjetër. Pra kjo është të jesh freelancer, të bësh diçka për dikë në mënyrë të pavarur, pa ju kontrolluar se sa orë po punoni, por thjesht duke kontrolluar cilësinë e punës që ju në fund të ditës dorëzoni. Kjo është puna që unë aktualisht bëj, është diçka që ka filluar para shumë vitesh, mund të bëhen tani diku te 7 vite që unë po merrem me këtë gjë, diçka e cila për herë të parë filloi si thjesht eksplorim, njohje aftësive të mija, çfarë di të bëj. Më pas vazhdoj si diçka part-time, ndërkohë që punoja edhe në punë të tjera që jo domosdo ishin në profesionin tim, ku aty isha full-time. Në momentin që unë pashë mund të fitoja më shumë para duke qenë freelancer se sa në një punë 8 orarshe, atëherë vendosa që këtë gjë ta bëj full-time. Por është e rëndësishme të theksojmë se jo të gjithve mund t'ju përshtatet ky model pune, sepse ka dhe ato vështirësitë e veta. Vështirësia e parë fillon që me gjetjen e klientëve. Njerëzit akoma nuk e dinë se kush jeni ju, nuk e dinë që ju keni një shërbim, nuk e dinë që ju dini të bëni diçka, një aftësi për të cilën ata mbase kanë nevojë. Por edhe për këtë ka zgjidhje, rrjetet sociale janë një mënyrë shumë e mirë, e cila dhe mua vetë personalisht më kanë ndihmuar pafund që të pozicionoj veten si eksperte në këtë fushë që unë aktualisht merrem. Më kanë ndihmuar që jo vetëm të gjej klient, por edhe të referohem nga këta klientë që unë kam tek të tjerë. Saqë në fazën që unë jam sot, nuk është se kam shumë nevojë për të patur prezencë në rrjetet sociale që të marr klient, sepse më shumë kam marr klient nga referimet. Pra ata më sugjerojnë te kolegët e tyre ose te bizneset të tjera që i njohin që kanë nevojë për një menaxher rrjetet sociale. Të njëjtin gjë mund të bëni edhe ju absolutisht, por do thoja konsiderojeni mirë nëse ju përshtatet apo jo, sepse kërkon shumë disiplinë. Mund të mashtrohemi nga ideja, ok, do kemi diri, nuk na kontrollon njëri për sa i përket orareve, por në fund të ditës ka deadline, pra ka afate kohore dhe jeni ju që jepni llogaritë te klienti drejt për drejt. Nëse në një kompani ju thjesht bëni punën dhe nuk shiheni asnjëherë me klientin, në këtë rast është tjetër situatë. Jeni ju dhe klienti në komunikim të drejt për drejt. Dhe do thoja që është një lloj pune që patjetër kërkohet nga ju që të keni shpirtin e sipermarrësit. Dhe sipermarrja nuk është diçka e lehtë, është shumë e bukur, është e vështirë. Gjithsesi do thoja që motivi kryesor për secilin prej nesh është se ndonse mund të ketë raste që edhe ju duhet punoni 12 orë pa ndërprerje çdo ditë. Gjithsesi në fund të ditës ndiheni mirë sepse po punoni për diçka që është e juaja, pra jeni duke vënë gur në kështjellën tuaj dhe jo në kështjellën e dikujt tjetër. Dhe ky shërben si një motivim shumë i mirë për të vazhduar përpara. A është kjo diçka që mund të mësohet? Patjetër, është diçka që po e bëj dhe po e praktikoj jo vetëm unë, por ka njerëz në mbar botën që punojnë si freelancers. Madje edhe unë vetë personalisht kur kam nevojë që detyrat të caktuara ti delegoj, preferoj më shumë të punoj me një freelancer se sa të paguaj dikë një pagesë fikse,
dhe ata të punojnë në orare të caktuara. Është diçka që po zhvillohet dita ditës shumë e më shumë, edhe bizneset vetë preferojnë që të paguajnë dikën në bazë të rezultateve më shumë se sa në bazë të orëve që ata punojnë, që në fund të ditës kjo nuk të garanton rezultat, ndonëse po paguajmë në bazë të kohës. Nëse dhe ju keni dëshirë që të bëni freelancers në këtë kanal, unë kam darë informacion me ju gjithsesi. Mirëpres pyetjet tuaja në komente, nëse ju keni një pyetje specifike, çfarë doni që unë të trajtoj në videot e mia për sa i përket kësaj teme, kësaj fushe, sepse shikoj që ka shumë interes, më thoni. Gjithashtu, nëse ju doni të mësoni rrugën që unë kam djegur hap pas hapi për të bërë freelancer, që ta mësoni në një kohë sa më të shkurtër, gjithashtu të keni supportin tim. Vazhdimisht për ata që kanë dëshirë, mund të bëni pjesë e Freelancers Academy. Është një program që është krijuar posaçërisht për ata që nuk kanë kohë mbase të ndjekin video dhe të mësojnë gjërat gradualisht, por duan ndihmë më të personalizuar dhe më të plot. Nëse ju jeni ky individ që doni të mësoni gjërat më shpejt, atëherë mund të bëni pjesë akademisë duke klikuar linkun që unë kam vendosur në përshkrim të kësaj videoje. Linku ju drejton te faqja jonë web, aty mund të lexoni se çfarë përmban programi, ndërsa mënyra se si ky program funksionon po ua shpjegoj unë tani. Në momentin që ju regjistroheni dhe bëni pjesë akademisë, do pajiseni me një password tuaj personal që mund ta përdorni për të loguar në website tek llogaria juaj që do krijohet automatikisht me blerjen e kursit. Aty do keni disa module, të cilat janë të prezantuara tashmë në website dhe janë video të gatshme të cilat ju mund t'i shikoni sa herë të doni, kur të doni. Por nuk mbaron me kaq, ne do kemi takime mujore një herë në muaj çdo muaj, janë takime live në Zoom për pyetjet që ju do sillni më shpesh, për paqartësitë që ju do parashtroni më shpesh, gjithashtu edhe për update. Çmimi i këtij kursi vjen vazhdimisht në rritje për arsye se edhe ne e pasurojmë me material të ri vazhdimisht për ta bërë atë sa më të kompletuar për ju. Ata që regjistrohen me çmimin aktual nuk paguajnë kosto ekstra për çdo material të ri që shtohet në program. Prandaj nxitoni që të regjistroheni nëse ju keni dëshirë që të mësoni se si të bëheni freelancer në një kohë më të shkurtër, pra që të merrni të gjithë paketën e njohurive të plot, ose mund të mjaftoni me një uri që ju merrni në këtë kanal. Për pyetje ose paqartësi, më thoni në sektorin e komenteve dhe nëse keni pyetje të cilat kanë nevojë për një shtjellim më të gjatë, më thoni, i mirëpresim gjithmonë sugjerimet tuaja për tema video që ju doni që ne të trajtojmë në këtë kanal. Faleminderit që më ndoqët deri tani dhe do shihemi sërish në videot e ardhshme. Sigurohuni që të bëni subscribe dhe mos harroni të shtypni butonin e ziles që ju vinë njoftime sa herë që postojmë video të reja. Shihemi në videon e radhës dhe deri atëherë mirupafshim.